Një njeri, një grua pi Beni Israilëve, ka qenë gjynahqare. Ka qenë gjynahqare. Ama i ka dhënë qenit ujë. Ama qajo vepër u kanë e sinqert, e ka bërë për Allah. Ama na sot e përmenim. Deri në ditën e kiametit. Çka e ka ba të dashur te Zoti që këtë grua gjynahqare? Qenit marr ujë i ka dhënë. Po sa herë na njerëzve japim fukarave bukë. Po sa herë i folim njerëzve fjalë të mira. Po sa herë, sa herë, sa herë, sa herë. Innel hasenat judhhibne sejjiat. Punët e mira i shlyn punët e këqija. Me një vepër ka hi n'histori. Prandaj bëni vepra të mira, Allahu të don. Çoje menën te Allahu, Allahu të don. Shpreso te Allahu, Allahu të don. Me gjithë gjynahet që i ki, Allahu thotë në Kur'an, Wallahu yuridu an yatuba alejhim. Allahu don kujna, yurid, ka qef, Allahu don. Kan e don? E don atë që pendohet, ban tobe te Allahu. Që muji Ramazanit është muji tobës. Allahu nuk thot ata që s'gabuan. Nuk thot Allahu ata që nuk gabojnë. Na krejt jena gjynahqarë. Po thot mos humni shpresën se Allahu nuk lodhet tu të falë dhe tu të mëshiru, por njerëzit lodhen realisht. Njerëzit lodhen.